Deputetja Partisë Demokratike Albana Vokshi ka akuzuar kryetarin e Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj për keq menaxhimin e situatës për furnizimin me ujë të pishëm të banorëve të kryeqytetit gjatë sezonit veror. Erjon Veliaj, i cili ka rritur taksat dhe tarifat, përfshirë edhe ato të ujit, ankohet se nuk ka para mjaftueshëm për ujësjellësin. E vërteta është se ujësjellësi i Tiranës, nën varësinë direkte të Erjon Veliaj, ka para, por në vend që të investoj ato për furnizimin me ujë të kryeqytetit, Erjon Veliaj i shpërdoron për t'ua dhënë miqve e sponsorve. Sipas Vokshit, Veliaj ka bler 5 automjete elektrike me paratë arkëtuara nga ujësjellësi i Tiranës. 86 tendera nga 260 ose 1/3 tendera jepet pagar. Erjon Veliaj ka bler këto ditë 5 makina elektrike. Ajo që çfarë bie në sy janë specifikimet e ujësjellësit për aksesorët luksos të makinave të blera, që nga pasqyrat me palosje elektrike deri tek sistemi i navigimit. Partia Demokratike disponon të dhëna se vendimi i ujësjellësit të Tiranës për të blerë makina luksoze elektrike është korruptiv dhe për interesa biznesi që lidhen me atë vetë, me miqtë e tij dhe me familjen e kryeministrit. Në fund, deputetja e PD-s theksoi se numri 1 i Bashkisë së Tiranës nuk e trajton veten njësoj si qytetarët e tjerë, pasi në zonën e tij rezidenciale ka investuar rreth 300 milion lekë që të mos i mungoj ujë i pishëm në shtëpi.